Tjetër përshëndetje miq të MCN Televizion, rikthehemi me pamjet drejt për drejta nga Malta, aty ku luan Partizani me Marsa Slokër skuadrën vendase, jemi në stadionin centenarit të Takalit. 0-0 pjesa e parë, 1-1 ndeshja e parë në Elbasan, Partizani kërkon një gol të paktën, por kërkon pa tjetër fitore për të kaluar detyrimisht në raundin pasardhës. Lojtarët kanë dalë në fushë të lësë, ju një me shpecime formacionet, për venda si drop njak në port, Matej Rajan, Lopez, Jefferson, Aguirre, Muscat, Shikluna, Mikalev, Igor, Alex dhe Juri për Partizani në port, Qirko, Matej, Sembene, Bituqi, Skuro në mbrojtje, Hadroj, Bugjelaj, Rapaj, Maget është larguar Murata i dëmtuar në të pare e specuar nga Mehmeti, Bicuka dhe Cara kompletojnë informacionin e të kuqve. Si bashkë me mua në koment dhe Ardi Beari, që farë presim Ardi nga Partizani në pjesë në dytë? Ajo që presim në fakt e presim nga Marsa Slok, fakti që të guxoj pak më shumë dhe të ngrihet lartë për të krijuar ato hapësira të duhura për Partizani, sepse në fund fundit Partizani, përveç se duhet të kolaudoj pak fazën sulmuese, mënyrën se si dhe në çfarë zonash e kërkon ta penalizoj kundërshtarin, asgjë tjetër nuk duhet të bëj, sepse pothuajse ka bërë gjithçka në volumin e lojës, në distancat që kanë patur skuadra, në mbrojtjen preventive, në rrezik, sa më pak rrezik të mbrojtja e tij, dhe ç'është më kryesorja është shumë herë më shumë i mobilizuar apo më i mbledhur nga ndeshja e kaluar. Dhe ajo që duhet jetë më këtë më shumë durim Partizani në patjen e topit, zotrim për ndryshimin e krahut të lojës dhe për të qenë sa më efikas te zona e golit. Starton pjesa e 12-ën e parë të shkelmuar tani nga vendaset me Partizanin që provon me njerë pressing tek topi që shkon deri në prapa vi me Lopez. Rajan. Aguirre. Për tek Alex. Kullojnë të rritin ku Maltesët, të nga drënë, lojtarë të tamë dhe Juri ka mundësi, Juri për skuadrën e Marsa Slok, do ditja ti travers dhe 1-0 Marsa Slok. Sërish Juri nga një da distans, jaku dhe pasojnë sa vërës në njësa e dhe e ka mundë skuadrën, do të papë nga të mërë që alë, të një të kopi të mundë. Ishte një praktisje pozicionit nga ana e Bytyqit, i cili doli, si të thuash, bosh në atë presion që bëri dhe i dha mundësin Jurit që të bënde atë goditje nga ajo distancë. Ishte një gjë që mund të eliminoj dhe duhet të eliminoj. Si ka përduar në aftësit dhe tjetë se trau i mundësit 27 nga Mitsuka, topin e tërkoj jashtë borkës dhe në trau i si në sport, do topin brenda saj, nga cilësit e ju të rishfaqë pra të vingora në të ndeshje, në është aji që ban gjallë shpesën e skuadës të tjetë për Partizani në rëtë. Dhe tani dushon gjithë shka, Kristër, dushon gjithë shka, sepse tani skuadra malteze do të kërkoj të vonoj lojen, të administroj rezultatin, do të mbrojt akoma më fort dhe gjirat të shtirësojnë për Partizani. Dhe me këtë rezultat, malteze të janë të kvalifikuar, të shpesojnë që posë të këtë denjë psikologjike të skuadra Partizani, pa më shkuro të kështë një topë të vjeshtë në shkori kryo një kera hapsira. Fatën e mirë të mishkron në gjëtësisht në këtë të sebenë, se këtë të Qirko. Është e pa shmanqë me një goditje psikologjike të pakte në këto moment. Ramon Igor, këtë rëmëci për Marsa Slok. Në të përme fonds, në më rukje një falë, në shkë që prapon rapaj në kramë, në Partizani, në të tentoj ku të përgjënë në minjashme. Tek Mehmeti. Arita të kujtë e kadroj. Për një pasim në Zoshko, tek Cara! Dhe një me një! Minuta e 28, vetëm 2 minuta ka zjatur avantajin Marsa Slok. Jaku shënon, Teddy Cara, goli ti në Evropiani, cili kven tani faktorin psikologjik tek Partizani, dhe nështë të shkundje të shko në favor të skuadrës tonë. Dhe është një nga gullat më të rëndësishëm të Teddy Carës, mendoj unë, sepse erdi në momentin e duhur, atërë kur i duhej më shumë skuadrës, për të këthyër gjithçka në parazim. Sepse ishte një moment shumë i vështirë për Partizani, sdo mos pas golit kemi parasysh që vjen nga një, ishte një moment goditës madhe psikologjike. Dhe një aksionit tjil, një shërbimi mrekullueshëm i adrojit në zonë, dhe aji instinkt vrasës prej sulmuesit të Carës, i cili duhet këto instinkte i ka në bagazhin e tij dhe duhet i vënë në shërbim të skuadrës. E kërkoj topin të adrojit me shumë bindje dhe me njerë ka godit të fludur i
duke arritur të barazoj rezultatin dhe kjo shumë e rëndësishme kjo barazim me njerës, sepse këthemi në postatë më pashme, por Partizani tani mund të rritë pesimin të kretja, se këtë shtarë mund të rritë Hadroj, Cuka, Mehmeti. Ka ponë se vishë një pasim të thjesht, ku e të tej, në minutu të kemë kërë të ratë në këtë moment, që në mundu të problem, se bene për tek magetë. Bet me thjesht Kristo për Partizanin. Po gjelja me këta arkim për të këpit cuka, Devion Lopez, e topi që shkojë në kontrolin e Drobnjak. Bet me thjesht për faktin që shikojmë kur topin e filon në qarkullimin e topit Partizanin nga zona e ndërtimit e aksionit nga portieri, shikojmë që masas lokë është më lartë në presion dhe zonat që kryon bas linjës mbrojtjes janë më të mëdha për të shfrytzuar nga lojtarët e Partizanit. E që është bëty që në plan të parë këtoj që Partizani duhet bëj shumë kujdes në ato momente, nuk duhet dhuruar asgjë, sëpse cilësi të lojtarve të sulmit të skuadrës të Marsas Loke kanë treguar se godasin dhe pikërisht plani parë për Juri Mesias, autori golit. Absolutisht, po, dhe në pjesën e parë kanë treguar kujdes maksimal. Kjo ishte një pavëmëndje e fillimit të pjesës dytë që shpesh në ndodhë në skuadrave tona, që e fillojmë lojën pak me vones dhe ama janë shumë të kushtushme. Kur ti ke përballë lojtarë që pavarësisht sa modest është skuadra, cilësitë individuale janë të një niveli të mirë. Sembene. Nuk arrin tani Carat kontrolloi këtë top, top që shkon tek Drobnjak. Kujtoj që në ata 3000 tifoz 2000 e diçka, sot në këtë stadium ka dhe një pranit të tifosve të Partizanit Gueris që kanë shëqëruar skuadrën në këtë transfer. Që është edhe kjo një diçka plus për, jo vetëm për skuadrën e Partizan, për klubin në tërsi, sepse ka kryuar mundësin që tifosve të uthtojnë bashkë me ta. Hadroj. Shumë i lëvizë shumë Bicuka, këthen topin të Sembene. Alternohet shpesh me Carën në zbritjet e ti, kur zbret në, sidomos në kraun e respektiv të lojës, kur vjen. Alternimi i këtyre të dyve, njëri zbret poshtë dhe tjetëri vertikalizon, kryon në pështjellime në linjën e mbrojtjes kundështarit. Ndoshta është dhe një arsye zgjedhjes këtyre dy sulmuesve që me lëvizjen dhe shpejtësinë e tyre mbrojtësit pak të plogësh kundështari vënë më shumë në vështirësi se Samba që është nisi më statik. Absolutisht po. Absolutisht po, sepse vertikalizojnë mirë, janë të dy lojtarë vertikalizues. Samba është një lojtar që ngrë skuadrën lartë, është një lojtar i fortë, duron presionin, por që gjithsesi edhe Samba nuk është një vlerë e shtuar për Partizanin dhe mund të përdoret lehtësisht. Ishte një nga arsyet që përmenda ndoshta dhe idenë e shkuarjes së ndeshjes me shtesë, sepse në minutazhin e më vonshëm, ndoshta edhe të zgjatur, Samba mund të jetë i rëndësishëm. Mund të jetë një forcë e shtuar në ato minutat që mund të përdoret. Po gjithsesi edhe për Samba nuk duhet të shërbehet si në ndeshjen e kaluar, që u përdor një lojtar që zbriste, largoi nga linja e mbrojtjes më tepër një nënç, një tore, por duhet të përdoret në vertikalizim, sepse e kanë të thjesht dominimin në shpejtësi me treshen e mbrojtjes së kundështarit. Shohim tani këtë goditje dënimi fituar nga Rapaj, nëse do të jetë sërish Rapaj, ai që do të godas, në ngjashme me atë të pjesës së parë, tani Rapaj provon vetë, ka patur, kam përshtypjen një devijim, do të kemi goditje nga këndi për Partizanin, që mbetet i spostuar pranë zonës kundështare. Prandaj ishte shumë i rëndësishëm goli i Carës në një kohë kaq të shpejtë, sepse tregon forcë karakteri, tregon pjesë të besimit në skuadër dhe e çon lojën në ato ujëra në të cilët filluan. Shtatarët e Partizanit tani në zonën kundërshtare do të harkojë Rapaj, i cili provon këtë kombinim të shkurtër me Carën, më te vjen harkimi Vlonjatit i lartë në shtyllën e dytë, nuk arrin aty Sembene. Rajën që mbron këtë rivënje fundore për këtë Marsas Lok nga një parë për Mehmetin futur në fushën e lojës në minutën e 8 kujtojmë pas largimit të mura ataj të dëmtuar ka shtuar listën e të tilëve të skuadra Partizanit Lopez tani Agire e këtë to për Alex dërynë Sembene rivënje ansore që i përket Partizanit.
Çuditërisht është disa herë që masas lok del me ndërtimin e lojës nga poshtë, nga zona e fillimit të aksionit dhe në pjesën e parë i kanë dalë me sukses 2-3 aksionet e parë. Tjetër alarm, Maget. Maget, por kam përshtypjen në shngërç, shpresoj të jetë ngërç, jo. Kjo do të ishte e tepërt tani. Vërtet do të ishte e tepërt në këto momente për Partizanin. Shenja që bën Maget është për adutorët e brendshëm, për rrezat e kofshëve, siç thuhet në zhargon. Sepse nëse do të ishte vetëm një ngërç i fillim sezonit, nuk do të ishte problem. Me një stafi mjekësor i Partizanit, shpresojmë që Partizani mos të humbas shërbimet e një lojtari të tillë kaq shumë të rëndësishëm, si në fazën mbrojtëse dhe në fazën sulmuese. Bëhet një shenjë se gjithçka është në rregull ndaj stolit që është crown tjetër dhe kjo është një live i mirë. Maget do të rikthehet të fushë të lojës. Të shpresojmë që të jetë diçka e kalueshme shpejt. Tu ka bon hadroi tani Rivonia Ansore do të ndroj duar. Dhe nuk duhet i shpenzojnë këto goditje standard kështu. Duhet të tregojnë kujdes për çdo element të goditjeve standard. Rajen për tek Lopez. Dhe një Rajen shumë të kujdeshëm në qarkullimin e topit dhe në prapavim Maltesët. Kërkohet Alex në duel tani me Bytyçin. Mëtej Shikluna me këtë top për para. Kontrollon Sembene. Por e dorëzon dhe njerë tek Igor. Provon Igor. Kombinimi me Jurin. Igor tjetër top në qendër. Mbyll mjaft mirë zguro tani gotit nga këndi për Marsas Lok. Kristo, jo vetëm të kujdesshëm në këto daljet në sulm, por mbi të gjitha me logjik dhe të duket që janë të punuara në mënyrën se si dalin në sulm, pavarësisht pastaj cilësive individuale në pjesën e përfundimit të aksionit, por që kanë një logjik në nxjerrjen e topit nga zona e ndërtimit të aksionit, e fillimit të ndërtimit të aksionit. Do të provojmë me këtë goditje këndi, janë shfaqur të rrezikshëm e kanë treguar këtë topi shkoni lart, goditja me kokë, qirkoqelët shkojnë në rivënie fundore. Kanë shënuar maltezët me goditjen e tyre të parë në kuadrat në këtë ndeshje. Kthehet në pozicionin e tij Jefferson, ishte ai që provoi. Dhe niset tani Zguro. Zguro i cili shërben Partizanit në këtë treshe të pravavizit për të nxjerrë lojën përpara. Po, një nga ato elementet, ndoshta duhet që ta çojnë lojën pak më shumë në krah sesa në gjysmë zonat e mezit të gjysmë zonat e qendrës së fushës. Akira kërkon thuajse gjithnjë këtë lëvizje të Alex, tani braziliani nuk e kontrollon do të thonë. Sepse ka një rotacion midis ti edhe Jurit. Në shumicën e rasteve, në rotacionet e tyre, Juri zbret duke marrë Bytyçin dhe nxjerr në zona e tij dhe lojtari tjetër shkon për të kapur hapësirën bosh. Zguro për tek Rapa e kombinojnë të dy. Ofrohet dhe Cara që del nga zona për pjesë kështu e aksionit. Maget tani Zguro. Këtë shumë pas deri tek Qirko që sigurisht ka lënë zonën e tij. Sembene. Me qëtësi Sembene ka hapësirë dhe shfrytëzon shkon për para, më tej kërkon këtë pasim për Carën. I lexuar nga Rajen gjithmonë të vëmendshëm mbrojtësit e Marsas Lok që kërkojnë tani shikoni. Alex është në pozicion të rregull, Maget ka kryer një ndërhyrje vërtet mjaft të rëndësishme. Niset Bugjelaj. Rapaj. Provon këtë top të gabuar, Ideja ishte për të hadroj, por ajo që duhet përmendur Kristo është fakti që ai rasti i kaluar i Masas Lok nuk duhet të përsëritet më. Akire. Me më shumë guxim tani Maltesët topi që shkon në zonë Sembene një moment. Gol Alex, rishte ka gire që ka shumë hapësirë dhe provon harkimin në shtyllën e dytë. Kjo goditje me kokë, Qirko! E dërgonë goditje këndi dhe ja ku duhet edhe portieri Partizanit tani të shfaqet në plan të parë si shpëtimtar në një situatë që duhet shmangur. Një reagim i shkëlqyer i Qirkos, por kjo situatë nuk duhet të ndodhë dhe nuk duhet të humbë. Me eksperiencën e ti Zguro nuk duhet të humbë kundërshtarin në atë mënyrë. Ka goditur Igor me kokë.
i vendosur mirë në shtyllën e tij, qirkoja dërgon goditje këndi, duke limituar ndjeshëm dëmet kështu. E cilësuam edhe pjesën e parë, Masës Lok do të provoj, dhe do të guxoj më shumë në pjesën e dytë. Dhe atë po bëjnë. Janë dy tre aksione shumë të rrezikshme, të cilat nuk duhet të lejohen nga Partizani. I zakonshmi Agirre do të harkoj. Është atë lartë Maltes tani në zonën e Partizanit. Topi që shkon drejt portës, i larguar më tej. Vrapon Rapaj, Cara që kërkon një top kap, sirë shkon shumë për para, Rapaj që nuk pason e nuk pason, vrapon vetë me topi në këm. Shkon tani tek Buxhela, ishte Buxhela e që shkoj për para me shpejtësi pasimi tek Adroj që ka hapsirë e këthe në qendrë, Mehmeti mund të godas, Mehmeti, topi që mëndër aty, Bicuka, qëfar ka umbur? Qëfar ka umbur e pa besueshme, do duhet të shojmë në përsë rridhje për të kuptuar se si mund të humbet një rast e tjilë. E pa falshme, sepse erdi ishte një aksion i shkëllqyër që erdi si pasoj e një aksion i të shkëllqyër. Juve thatë që Rapaj nuk me pason e beson, por Rapaj priti kohën e dur për të bërë atë pas me, për të pasur sa më shumë njerës në zonën e repsisë. Le shikoni, Mehmeti që provon goditjen, topi devijohet e këtu Picuka do duhet të bënte shumë mirë, kishte pjesë më të madhe të portës. Një pjesë me të brëndshme, ishte një pjesë, nuk ishte nevojë për forcë, ishte me të brëndshme shtye në portë, thuhet në jargon. Ishte pjesë konsiderueshme të portës në dispozicion për të zgjedhur ai se ku ta dërgonte topin. Është edhe pak nxitim thi. Rast i shkëlqyer për Partizanin që mbetet në zotrim të topit. Sembene provon nga distanca, goditje tërësisht për t'u haruar. Jo, është një gjuetje dëshpëruse, të cilat nuk i vinë në ndihmë Partizanit në këto momente, sepse as për statistikë nuk shërbejnë, duhet që Partizanit të bajë topin në zotrim. Kemi hyrë në 30 minutat e fundit të kohës së rregullt, Masas Lok 1, Partizani 1, i zakonshëm i juri në të 46-ën, kaloi maltezët në avantazh, parazoi Cara 2 minuta më tej. Partizani që duhet të vijojë të provojë të gjejë jo vetëm avantazhin, por një gol që do të duhet ta çojë tek fitoria detyrueshme. Probleme edhe njëherë me kapitenin Shikluna që ndodhet në qendër të çdo momenti nervozizmi dhe pse kanë qenë të pakta. Ai dhe Rapaj tani këshillohen nga gjyqtari kryesor. Duken të dy me temperament të njëjtë. Edhe Rapaj nuk duhet të bëjë të tilla veprime, nuk i shërbejnë Partizanit në fund fundit. Ego të gjënë dhe Ultras Guerrils mbështetje të skuadës, së tyre të skuadës sonë. E, qëfar gabimi nga Sembene, një topi dhuruar të Kjuri, e kjo është e papranueshme. Me njerë bëty që korrigjon, topi në ka Adroj, por janë gabime të shmangshme, të papranueshme, tërsisht papranueshme. Me këtë diagonale Maget kërkon tani Buxhelajin. Në krahun e majt, pozicion jashtë loje. E me gjitha të për fatë, mbrojtja ishte e vendosur dhe byty që shkojnë në presion, sepse në të kundërt, në një kundër njësh me Sembenen, Juri mund të kishte shanse të mëdha për të rezikuar. Pran topit Jefferson. Sërish nuk nxiton. E shkelmon tani. Maget. E ul topin mjaft mirë, pason tek Hadroj. Hadroj, Maget, ky top drejt Mehmetit, kontrollon gjithçka, Raxhen që mbron mjaft mirë, një rivënie fundore. Duhet shkonte me ndërmjetësi ky pas, jo direkt te Mehmetit. Kishte Bicukun që pikë referimi dhe atëherë pasaj mund të kishte një zhvillim tjetër në atë zonë të fushës aksioni. Po shikoj që Hadroj në këtë pjesë dytë po merr shumë pjesë në zonat në gjysmë zonat e qendrës së fushës në fazën sulmuese. Agirre. Topi për tek Juri, kombinojnë të dy. Dalin mirë, ndryn Maget, rivënia ansore për maltezët që kanë fituar shumë metra me këtë kombinim. Mes dy nga lojtarët më të talentuar të tyre. E përsëritur disa herë gjatë gjithë lojës. Gjë që të jep të kuptoj që është një mënyrë e punuar në stërvitje. Është një stereotip për daljen së sur. Rikuperon Partizani. Mehmeti. Ka hapsir Mehmeti. Gabon pasimin e ti për topi mbetet të këpët e Carës.
Cara, provon të krijoj hapësirë cara, cara lëvizje për ta zonës. Goditja e lehtë, një pasim më shumë për portierin Drobnjak. Në vërtet kërkoi një goditje në shtyllën e dytë, por triblimi ishte vërtet shumë i bukur. Shkelmon Drobnjak. Topi që ende disi në mes fush. Dhe Bugjela i që preferon këtë rivënje anësore, do ta kryej zguro. Në këtë moment të lojës, Kristo shikoj një rënje të ritmit të saj. Është shumë shpejt që skuadra të mendojnë për shtesën. Shqetësimi shejt, Karapici pra në ti, si kryshi presi të shka më shumë nga lojtarët, hadrojë tani. Maget. Zguro. Rapaj. Cara, provon kombinimin e nxituar, Maget korrigjon, Bugjelaj. Shem se vi Harkimi drejt qendrës së zonës, Lopez i vëmendshëm në vendin e durr në kohën e durr largon. Po ditë këndi. Dhe ishte një Harkim shumë i bukur i Bugjelajt në zonë, në lartësinë e durr, nga zona e durr, sepse në momentin që krosat vinë nga ky pozicion, e gjen bërtje kundërshtare me fytyrën në portën e tyre dhe është gjithmonë jo vetëm rrezik për duke shfrytzuar lojtarët e tu, po edhe një autogol i mundshëm. Tani, lojtarët e Partizanit në zonën malteze do të harkojnë edhe një herë aty rrapaj nga kjo goditje këndi. Arkimi drejt portës del Drobnjak që krushton, mbetet një moment aty i provon Mehmeti që e kthen sërish tek rrapaj. Ja propunon rrapaj tani. Duhet të kthehet disi pas, është zguro. Tjetër arkim interesant, Lopez me kokë largon nga zona. Ne largon dhe Matej Radxhen. Maget. E në vlefson pak do shta Sembene, në vlefson dhe Maltezët, vjen Hadroj. Muska, të rëzohet në kafau, pak i nervozuar Sembene, jo, shmaget. Po, ishte me vrull, kishte pak më shumë vrull. Te kërkon që të nxitoj Maget, duke i mbytur vetë kundërshtarin. Probleme për portierin Drobnjak. Pa dhe një ndales të zgjeruar për shkak të portieri Drobnjak edhe në ndeshjen e parë në Elbasan. Një javë më herë ndërsa ndjekim edhe një herë golat. Ky është ai juri sërish spektakolar braziliani Marcel Slok. Një goditës jashtëzakonshëm në ato distanca. Okej, për zgjedhjen e tij në atë zonë të fushës dhe në pa presion. Golin në Elbasan. Ne sa shëndë golin e Carës, një kombinim perfekt, hadroj Cara. Që solli pak entuziazm tek Partizani, i rën gradualisht me kalimin e minutave. Këtu është Bicuka që humbet një top e më tej shkakton dhe një faull. Golicarës nuk solli pak entuziazm, solli atë që donte në dozën e durr, sepse filloi po prapë siç ishte pjesën e parë për të interpretuar ndeshjen. Kam përshtypjen se kemi sërish këtë ndërprerje. Kullin break edhe në pjesën e dytë kujtoi 36 gradë. Ka qenë në fillim të ndeshjes temperatura vërtet të larta. Në një nga periudhat më të nxehta të vitit, shohim edhe njëherë në plan të parë trajnerin e skuadrës malteze, i cili ka dhënë disa deklarata shumë interesante ditën e djeshme. Disiplina taktike ka qenë çelësi kyç, ka thënë ai, faktori kyç në ndeshjen e parë. Por ka përmendur dhe një farë në vlerësimin, nuk na njihnin, na kanë konsideruar më të dobët se sa ne ishim në ndeshjen e parë në Shqipëri, ka thënë Muskat. Do të jetë ndeshje e vështirë për ne, ka parashikuar ai, sepse pres një Partizan ndryshe që do të jetë më agresiv. Skuadra ime, ka thënë ai, ka nevojë që të mbyll hapësirat ndaj sulmuesve të tyre dhe të krijojë sa më shumë shanse të jetë e mundur. Ne, ka thënë ai, me të drejtë diçka të pafat ndeshjen e parë, sepse në fund në një rast edhe mund ta kishim fituar atë. Ashtu si shkur, edhe mund të umbisni, nga raste e parë, po gjithësësi ka të drejtë në gjitha ato që aji ka thënë dhe ka parashikuar,
sepse vërtet një skuadër me nivel jo shumë të lartë, por shumë e disiplinuar taktikisht në pjesën në ndeshjen e parë. Në gjykimin tim, në pjesën e parë të ndeshjes parë, ishte pak e guximshme vendosja e Masasllok për faktin e mbrojtjes aq të lartë, pra me një blok të mesëm. Në pjesën e dytë rregulloi duke u kthyer edhe duke siguruar rezultatin e barazimit dhe e siguroi me një mbrojtje të me një blok të ulët deri në kufi të zonës. Për të ardhur te kjo ndeshje në cilën ai e ka përgatitur në këtë mënyrë. Ne pam një vazhdim të pjesës së dytë të ndeshjes së parë në pjesën e parë të kësaj ndeshje dhe po shikojmë tani që guxon pak më shumë. Ka shfrytzuar në maksimum çdo rast që i ka dalë. Rinis loja shkelmon Jefferson që gjen Agiren. Kombinimi me Jurin i vazhdueshëm duhet vrapoj Hadroi. Vjen dhe Igor, por Agire mban mirë topin ndryn më te Hadroi, i vënë janë sore që i përket skuadrës së Masasllok. Igor. Shem dhe njerë në lyrja në Adroje dhe Saloja ka nisur dhe kjo goditje me kthes ga Alex pa problem për Qirko një cili është ai tani që kërkon të njësë për shpeci por është i vetëm në kraun tjetër Pizuka i ndalur nga Lopez të përshkon dhe njerë të Pizuka Lopez loje rezikshme goditje dënimi për Partizani gjithës si rinisja lojës a shpejt me e Qirkos nuk më duke arsyeshme për faktin e inferioritetit numerik që ishte vetëm Pizuka kundër tre të palëvizshme të mbrojtës së qendrave të mbrojtjes së Masasllok. Kështu që në këto momente mund të kishte një zgjidhje tjetër. Ja ku vjen momenti i zëvendësimit tek skuadra e Partizanit kur hym në 20 minutat e fundit Pizuka i ka shpenzuar energjitë e tij dhe në fushën e lojës është Christian Ba. Jo vetëm energjit, por edhe atë rast të pastër që i erdhi në këmbët e tij, të cilit me ato që Pizuka ka në repertuarin e tij nuk duhet ta kishte fare. Sembene Zguro Rapaj, mes dy kundërshtarë është këthej tek Zguro. Sembene, ky është zëvendësimi i dytë kujtoj për Partizanin, i pari detyruar që në nisjen e sfidës Mehmeti për Murataj. Dhe i dyti pa ndikuar në sistemin e lojës janë ndryrime kokë më kokë në rolet respektive. Maget, Sembene, për tek Bytyqi, topi dhe njerë tek Maget, provojnë të tërheqin pak kundështari, mbyllur tërsisht në zonën e ti. Dhe duhet të kenë durim, këtë duhet të bëjnë, duhet të kenë durim, sepse në një moment do të gjenë të vendosjet gabuar. Provojnë të shkëm për para mba e ndalë, Lopes, Juri tani, që driblon dhe gjyqtarin, më te i gabon, rivën janë sërë për Partizanin që mbetet aty. Por presioni aq lartë i Bytyqit, vërtet është për të vlefsuar, të Juri. Ron me Thember Cara, nuk arrin të kombinoj me Rapajn, një topi dorzuar, që jep një mundësi kundërshtarëve të dalit, të vështirësi, Masasllok, thjesht largon topi në rivënja ansore, Maget, Partizani duhet të shfrytëzoj këto vështirësi të kundërshtarit, sigurisht vështirësia më e madhe është të gjesh tani korridorin e dur, për të goditur, provon Hadroi me këta arkim, drejt Ba që rëzohet në zonë, me sytë nga gjyqtari, Christian Ba, ka vetë të mërivënje fundore, në vend që mendoj duhet rikë parë. Qani parë për Christian Ba. Duhet të rishikojmë që të thoshim diçka më shumë në faktin që do të pretendonte për një penalti, apo duhet të kishte përpjekur, duhet ishte përpjekur të godisë të topin me kokë. Mikalev, topi për para, zotrojnë që cishtë brazilianët e Masasllok, është Igor, jenë Agire, i pa përtuar, 35 vjeqar, mësë shumë, i manovrës rrëzët e sa Igor të propo, e këtë këtë të tjenë, e fëtuar topi, i ashtë dhe rëfërit të tista t'jurë. Ka një problem në fazën bëjtëse të Partizanit, Kristo, sepse shikon që është i vetëm Maget, dhe nuk ndimohet fare nga qoftë nga Rapa i qoftë nga Mehmeti. Dhe në momentin që zbresin në zonat midis linjave të gjithë lojtarët e sulmit të Masasllok janë bosht dhe kthehen në një rezik permanent. Elë Cara, topi që i vjen më tej në këmbë, Cara provon në skundër shtarë, është ishte e pa mundur në bëllet njafmin nga Jefferson,
Juri që qëndron aty në pritjet e këtyre topave i ndjekur këmba këmbës kapitull që tani shkaktoi faull dhe Juri me shpejtësi me zgjuar si i stopin për tek Alex. Edhe një frymarrje të jashtëzakonshme aksionit të Marsas Logabon më te Alex. E bëtu që e këtën tek Qirko për të nisur Partizanin një tjetër sulm të arsyetuar. Bytyçi. Hadroi. Citohet Hadroi, ndryn Akire. Shikluna. Juri. Tjetër topi ëmbël përpara për i gabuar tani. Dhe një Qirko për tek Sembene. Ka arritur Igor të kontrolloj këtë top. Bytyçi tani për tek Hadroi. Në kalimi një kundër një Hadroi. Më të ndronë mendim, ofrohet baget. Rapa e rëzohet, u ka faull, topi që mbetet rëmujshëm aty. Alex, së kryshë në ndim të mbrojtës, ashtu si në ndeshën Elbasanit një më parë, së domos në minutat e fundit të shkritur Rapa i që ka vojtur diçka në atë moment, topi në kata një Bugjelaj, pasohet për tek Cara, për balti është Jefferson, Cara është pa dyshim i shpejt, por këtu nëziton me këtë top në zonë larguar nga Lopez. Bugjelaj, provon të mbaj dhe një Rapaj tani, kapsi Rapaj, e mbyll Lopez që lexon çdo situatë aty në zonë dhe mjaft mirë kërkon të dalë deri diku. Shohim tani këtë tentativë të bytyçit rrezot dhe ai nuk ka faull duke përshëndetur gjyqtarin dhe kjo është e drejtë më tej. Faulli sërish nuk është në favor të maltezëve, kontrollon topin bytyçi. Lejon lojën gjyqtari këtu nga Maqedonia e Veriut. Lejon dhe për fatin e Partizanit që lojën sepse është dalesë në favor të maltezëve. Jo vetëm aq, po është pa falshme që të bëjnë të tilla gabime na treshja e mbrojtës, na Bytyçi në këtë rast i futet në aventurë. Pak dorëzim i shpejt i Carës në atë përplasje me kundërshtarin, topin e ka Juri tani që ka hapësirë, shikoni, provon të kalojë ndërryen ndaj tij me faull. Maget që do shkohet me karton të verdh. Edhe ky moment për turi parë. Shojmë, është faull. Është faull për karton të verdh, faull, okej. Okay. E gjithsesi, ishte domosdoshmëri ndërhyrja e tij, sepse skuadra është gjendur shpesh në këtë pjesë të dytë të pa vendosur. Duke të cikur, e ka pak edhe psikologikisht atë kërkesën maksimale për të shënuar, duke harruar diçka më tej edhe në detyra taktike në momentet veçante. Në shumë se kaq Kristo po shikoi freski fizike, do shta lodhja është e madhe, thash ka nërgjuar shumë energji pjesën e parë për të prodhuar shumë lodhë. Largon për dyqin në goditin nga këndi, kujtoj në këto momente Tirana Torpedo 0-1, nësa ka filluar dhe Vllaznia Vallur në këto momente janë, në minutat e para është rezultati 0-0, ndrim në radhët e skuadrës malteze tani. Shojmë, është në fushën e lojës, për ta numri 8 Gio, ndërsa Agire bet gati për të goditje këndi, Qirko që e largon nga zona, Bugjelaj tani, provon kalimin një kundër një, është i shpejt, Bugjelaj, pristet do shta rapaj topi në kraun, tjetër vjen ba, vjen dhe Cara, topi Bugjelaj i përplasur në kundër shtari shkon në njëri vënjë ansore. Ke, ishte një zbritje mire Bugjelaj, por normalisht pozicionimi ti, shkuarja ti në kra e uli rezikshmërinë e aksionit të Partizanit. Sembene, Bytyçi, Hadroi, me të majtën arkimi ti në zonë, Karin Cara, provon Maget, për në dërryrë Alex, largojnë maltesët, del nga zona Qirko, ndimon Sembene, provon Rapaj, Maget me këtë godit e fëturim thi. Jo prej Maget. Jo prej Maget. Zgjodhi të godiste me të majtën, Kristo, jo këmën e ti jo më të mirë, po të ishte me të djathën, do të ishte diçka më mirë. E shëmë dhe njëre kishte apsiren, provoj për gaboj, edhe me godit e të tila, mund të vendosën të sa, është
ndryshme ka mbelën e ndrymit pak për parë kështë një gabim, është larguar numri 6, Muscat, që ishte vendi shkuar me kartonin e verë, Gio në vendin e tij, ndrymi parë për Mars Aslan. Pashqje të çedonte në anën, jo vetëm fizike, po edhe taktike, Muscat, ndoshta, për shkak të atij temperamentit të tij që ishte i ngarkuar me kartonin e verë dhe mund të rrezikonte të merrte të dytin. Me topin e duar Aguirre, lojtari ital nga Boca Juniors në fillimin e karrierës së tij. Përplaset me Pyçin. Ai na thotë që nuk ket Partizanit, nuk është dakord Aguirre. Maget. Bugjelaj. Për tek ba. Rotullohet për topin e umbet, provon Maget, cilë të e Leona Psira për kundështare, topi tek Juri. Pintari mire zikshën i marë sa slok durim për tyqi me një top të goditur jo mirë. Lëvis qirko, që shmangë një goditje këndi dhe këtë dhe njërë të këtë tyqi. Duhet të luaj thjesht dhe shpejt. Nuk e ka akoma të gjendjen optimale, të kujtojmë vjen pas një dëmtimi të gjatë dhe të shumë të vështirë. Zguro. Maget. Vytyqi, të këhadroj. Provon e ndë tjetë një nga ma këti të këhadroj. Maget tani. Afrojt Zguro. Topa të plogësht. Bonojnë aksionin e Partizanit, Zguro që arkon më tej, nuk arrin ba, edhe pse ndjek trajektoren. Aguirre. Kërkon ta shpërdoroj këtë top e përplas tek ba dhe rivoni ansori përket të skuadrës së Marsas Lok. Jemi në 10 minutat e fundit, 1-1 rezultati kësaj sfide, ashtu si dhe ai sfidës së parë. Me këtë rezultat do të shkonim në kohën shtesë. Shohim janë 10 minuta ku Partizani fillimisht duhet mos të gaboj, sepse gabimi Lejon dhe një goditje mundshme mëtej dhe të ishte nështë e pashpres për kundishtarin. Walker do tjeta një në fushën e lojës në vënd të Igor, që braziliani naturalizuar si Maltes. Po qikojnë në këto momendet lojës, Kristo, që fazës umuse e Partizanit në sidomos kur shkon në kra, është pak problematike për faktin se nuk krijon zinxhirat ansor. Është vetëm o hadroj me top në këmbë në fashën e ansore ose Bugjela në krenën e krahun e majt. Duhet të krijojnë zinxhirat ansor, devizjet në të kundërt. Nëse hadroj shërbehet me top dhe ka topin në këmbë, Mehmeti o duhet të kapi hapësirën o duhet të vi për superioritet numerik në zonën e lojës. E njëjta gjë duhet ndodhte edhe në krahun e kundërt. Duke qenë në gjysmë zonat e qendrës dhe në qendër, krijojnë dëndësi dhe është gjithmonë në favor të kundërshtarit, i cili pret. Del Jefferson më tej Shikluna gabon pasimin, provon të marrë dhe një topi për Partizanin mba, rëmuj në mes fush, provon të shkojë përpara Shikluna, Maget, vjen dhe Mehmeti, ne më tej falli është në favor të Partizanit. Fitojnë në stol, janë ende Zuna, Rifa, Keko, Preka, Zeka, Rodrigo Piloto dhe Ismaili. Tjetër topi humbur në zonën e Marsas Lok, Maltezët largojnë në rivënia ansore, do të kryje Zguro. Sembene, Maget. Rapaj për tek Zguro, i cili afrohet zonës kundështare, tjetër harkimi ti, por shumë pranë portierit Drobnjak. Shkoj. Një harkimi mirë mund të bëjë diferencën. Se bene që duhet për kujdes tani, ndryrë kone dur, e ndimon Maget për plasit të kundështarin, këthe dhe Zguro me topin e këtër tek Qirko, por ka faul fituar nga Vangjer Zguro. Kristo, normalisht të situata duhet të ishin lecuar nga skuadra, duhet të ishin lecuar dhe nuk duhet të lejojnë, nuk duhet të bëj kujdes se mbene në një kundër një, se mbene duhet jetë gjithmoni dubluar në ato topa që janë atje. Qa rëndësie ka se kush është, e rëndësishme është jenë në superioritet numerik në ato zona shumë të rezikshme të lojës. Hadroj tani. Mehmeti, Hadroj, Harkimi,
Largon Lopez, ma gjetë provon fluturim ti ka goditur kundërshtarin në kokë shumë pranë. Është kapiteni Shikluna, i cili duket se nuk ka probleme, ka qenë goditje shumë e fortë nga Maget, i cili shkon me një herë. Ai veprim është kërkuar nga Maget, maksimal, absolutisht. Sigurisht që është pa qëllimshme. Madje ishte një goditje e mirë, do të thoja, e Maget fluturim ti. Për të përsëritur atë të majtën jo të mirë të pak minutave më parë. Shënon dhe Valuri për bravo Vllaznis në minutën e 13. Në vështirësi në këtë moment skuadra tona shpresojmë duke filluar nga Partizani, të cilin po ndjekim dhe që është në minutat e fundit të kalojë një kundërshtar të tillë e theksoj që është e domosdoshme, është e detyrueshme në këtë moment që ka ardhur ndeshja, do të thoya në çfarë lloj mënyre mjafton të kalojë. Absolutisht po. Absolutisht po. Që nuk janë vetëm le të themi aq të pastra sportivisht, duhet të ketë edhe një simulim në zonë, duhet të kesh në repertori sulmuesve. Për shembull, unë kshu e lexoj përpjekjet e Carës sepse nuk mund t'i vë emër tjetër. Përpjekjet e Carës për të futur me top në këmbë në zonë, për të tribluar një apo dy lojtar, kërkon një kontakt me mbrojtësat e kundërshtarit për të fituar një penalti. Del momentalisht Shikluna nga fusha e lojës pa probleme për të, për fat të mirë. Maget tani për tek Rapa e provon ai goditjen topi që devijohet dhe ka këndore për Partizanin. Do shkojë sërish vet Rapaj që të harkojë. Dy veprime shumë të mira të Rapajt, qoftë shmarkimin në atë zonë të midis linjave të kundërshtarit, por edhe iniciative për të goditur portën. Topi lartë, i larguar edhe njërë nga Lopez, gjithmonë i vëmendshëm në situata të tilla, këmbgul se mbene, topi që shkon tek Maget, tek the në qendër, në kërkim të dikujt, por janë dhe njërë mbrojtësit maltes, i largujnë Partizani rrit presionin tani. Duhet diçka më shumë, duhet pak më shumë sakrificë nga Partizani, pavarësisht energjive që ka në këmbët e tij, po duhet diçka më shumë, duhet më shumë insistim. Gabon Maget në këtë diagonale, e ky është një lajm tani që ndoshta tregon dhe paqartësim për shkak të lodhjes. Edhe një herë Maget për tek Rapa, i provon sërish Rapa i afrohet zonës me mënyrën e tij, Rapa i kërkon ndërkohë Rapa, kjo goditje Trobnjak. Ka dalë momentin e fundit i ka mbyllur pas shkurtër e portës. Mundësi e shkëlqyer e krijuar mjaft mirë nga Rapa e këmbgul Maget që rrëzohet por nuk ka faull. Dhe një herë Maget nuk lejon kundërshtarit të nisë topin e kanë zotrim. Provon të zgjohet dhe një herë cilësia e lojës së Partizanit. Buxhela e Harkimi gabuar në krahun tjetër dhe mbyllet kështu. Por ajo veprimi i Rapa ishte fantastik. Veprimi është një triblim i shkëlqyer depërtim midis pothuajse gjysmës së skuadrës së Masas Lok. Por duhet kishte pak më shumë fat në interpretimin e goditjes në portë. Sigurisht që sot Partizani ka ndërtuar, ka krijuar ndeshje të janë të tilla. Sot ne mund të themi që po, kundërshtari ishte më i dobët, por përpjekjet deri diku nuk arritën të prodhonin maksimumin. Largohet Cara në vendin e tij Keko, kujtoi traversën në pjesën e parë, kujtoi mundësinë e Picukës në të 60-ën këtë të Rapaj tani në minutën e 86 të bëjë një mbrojtje të mbyllur kështu hermetikisht, mundësit ishin, shpresojmë tani tek Keko. Pak po e sigurt Kristo ka bërë më shumë se çka bën ndeshjen e parë Partizani në këtë ndeshje. Kjo është e sigurt. Kjo është e sigurt. Kondis Drobnjak topin, pason tek Jefferson. Luajn pak në zjarrin këtu maltezët, por braziliani vetë shkelmon, ndërryn me kokë zgurë që ka shkaktuar dhe një faull. Ka kryer Partizani tre zvërcime, ka mbyllur tre dritare të zvërcimeve, nuk do të ketë zvërcime të tjera deri në fundin e kohës, dhe kundër sa shojmë një departim fantastik të Rapa, i cili në momentin e fundit, mund të bënte diçka. Sepse krijoi diçka shumë të bukur dhe më tej e prishi me atë goditje finale. Sigurisht që është zgjedhje e tij, zgjedhje e të qindave të sekondit, aty e ka parë të arsyeshme, edhe pse mund, nëse do të vazhdonte akoma, mund të triplonte edhe atë portierin. Topi nga Christian Bae, i kontrollueshëm nga Drobnjak, pa problem për të. Shpresoj shumë shenjë të cilësitë e Kekos, të ato cilësi që e kanë Partizanin jo pak herë kanë ndihmuar, në këto lloj ndeshjesh, në këto lloj situatash, kur goli nuk po vinte. Sa gola në minutat fundit, është i goditur si mirë, sidomos në diagonale. Një goditje që Partizani duhet të provojë ta japë edhe pse jemi në grimcat e fundit të kohës së rregullt. Kujtojmë me këtë rezultat do të shkonim në shtesë. Shtesë që Partizani do të provojë deri në fund tashmë, sigurisht
për të qenë ai që kalon më tej. Buxhelaj tani. Shkon drejt qendrës, pason tek Maget, afrohet Bytyçi, ka si hadroi në krahun e djathtë që shërbehet. Ai hadroi kërkon kalimin 1-1. Agir është një lojtar që ditë vendoset shumë mirë dhe shikoni se si tenton të rikuperoj topin. Top që kthehet tek Hadroi, provon sërish, goditje nga këndi. Goditje nga këndi. Sigurisht nga çdo situatë duhet provuar për të përfituar. Çdo element, çdo mundësi që paraqitet duhet të shfrytzuar në maksimum. Qëndron jashtë zonës tani Hadroi në pritje të një topi të kthyer aty. Shkojnë shtat lartët e Partizanit, vin Sembene, Zguro, Bytyçi. Ja tifozët e Partizanit këtë vështrimi tyre me këtë top shtuën e parë. Shkon drejt Hadroit, vrapon Juri, që mund ta mbrik të top, e shtyn përpara menjëherë, hapësirë për Frosty Walker, ndërhyrja nga Sembene, ka faull, e sa duket, shohim, nëse duket dhe karton. Jo, është, nuk ishte. Kartoni vetë për protest për Alex. Nuk ishte faull, Sembene ka arritur topin, ka nxjerr topin aty. Kam vështirësi se gjyqtari ka akorduar faull, por do ta shohim. Walker që si thash është i freskët dhe provoi të shfrytëzonte këtë hapësirë. Sembene ka hyrë topin. Shojmë topin qartë. Veprimi i shkëlqyer i Sembenes. Edhe pse Partizani nuk duhet i lejoj këto momente kështu, është disajt ajër që ndodh dhe Partizani duhet kujdeset pak sidomos në goditje standard për mbrojtjen preventive. Duhet të jetë i gatshëm, duhet i ketë njerëzit në markim sepse janë të gjitha energjitë harxhuara Kriston. Nëse aksioni përfundon në gjysmë fushën e masës lokut. Atëherë Partizani nuk i duhet të kthehet në gjysmë fushën e tij. Në momentet e tilla kur topi del në gjysmë fushën e Partizanit, lojtarët e Partizanit janë të detyruar të bëjnë jo më pak në 60-70 metra sprint. Do të duhet arrit theksoj ishte një ndërhyrje e shkëlqyer e Sembenes në atë moment me shumë guxim dhe sakt ka nisur koha për të rikuperuar tani që është 6 minuta përpara se sa të shkonim në shtesë me këtë rezultat këtu Hadroi nuk mund të ta mbrikë top. Shmang fundoren e dërgon në rivën janësore për të mbajtur Je po si skuadrës të presoj atje. Marin kohë dhe njërë Maltesët, vjen me shumë qëtësi dhe Radxhen. Nëse Partizani ka kryer 3 zvëndësime, Maltesët kanë kryer vetëm 2. Dhe këtu dhurojnë ata njëri vënë janësore të shojmë tani Partizani me Maget. Zguro. Lëviz Buxhela i pasim është interesant, por kupton gjithë shka Mikalev që e këthet e Drobnjak i cili duhet të nxitoj për të shkelmuar për para, thjesht për të larguar, e ul Maget. Rotullon kundështarin, pason të këzguro. Të duhet të shty për para tani. Buxhela i. Zguro. Maget. Sembene. Maget. Buxhela i. Zguro, Rapaj, e vështirë për të gjetur hapësira, topi që kthehet tek Sembene, Bytyçi, afrohet njërë Bytyçi, Mehmeti për tek Hadroi, sërish Mehmeti, lëviz me mënyrën e ti, Mehmeti kërkon të kaloj, Mehmeti driblimet e ti, kërkon më ti kombinimin me Mba apo Hadroin, Topi që përplaset e kundështarët, të dhe njerë Mehmeti, tjetër top interesant, Toni është Hadroi, pasimi dhe 2-1 Partizani, 2-1 Partizani, në minutën e 92, në minutën e 92, Albert Skeko që këtu tani i jep të drejt, zgjidhjeve të trajnerit të ti, i jep të drejt të vetës në vëndin e dur, në momentin e dur, por shtifozve të kuq festojnë një gol i cili mund mos ketë më këthim për kundështarit. E tham, Kristo, e tham, Albert Skeko është ai lojtar që edhe pse nuk ka pasur minutët e shumëta në aktivizimin e Partizanit, por është gjithmonë ai që ka pasur dorën në rezultate shumë të rëndësishme të Partizanit. Janë thjesht dhe vetëm reflekset e tij për një sulmues i rrace, që gjën të ndodhet në momentin e caktuar, në vendin e caktuar, në kohën e duhur për të shënuar gol. Dhe është pikërisht ky gol i gatuar nga dy lojtarë që Partizani ka investuar shumë nga Mehmeti dhe nga Keko. Poshtë linjës së topit Keko është për të theksuar asistit dytë i Hadroit me shumë zgjuarsi
me shumë altruizëm bën gjën e dur, mund të godiste edhe vetë, shikon shokun e skuadrës që është i vetëm me portën e poshtë atisur dhe këtu Keko do të falenderoj shumë Hadrojit për këtë moment. Sepse Hadrojit qoftë eksperienca që ka, qoftë minuta ku është deshja tash. Nuk i lejoj të bënte një, nuk i lejoj të bënte diçka më shumë se kjo që bëri. Sepse këtu nuk ka rëndësi se kush shënon, nuk ka rëndësi që Partizani është në avantazh dhe kualifikohet brenda kohës së rregullt. 2-1 Partizani me përmbysje tashmë përball një kundërshtari i cili u shfaq shumë problematik se sa pritej. Ka ende minuta, duhet të ketë Partizani shumë kujdes dhe me këto grimca të fundit të mbetura Mehmeti vuan tani një dëmtim edhe ai po bën të shumta, shpresojmë që mos të jenë problematike për vijimësim. Sa Burtalo kthehet në kujtesë tani, nuk doja ta përmendja më herët, nëse Partizani kualifikohet do të rigjej një skuadër ndaj së cilës ka bënë të para dy sezoneve. Dhe është koha për akmarrje në fakt. Ëm, qofse do jo që do të thoshë sikur që do të ndodhë sepse Partizani ka shumë të lehtë ta çojë këtë ndeshje në përfundim, mjafton që linja e mbrojtjes të bëhet më pes skuadra të jetë e mirë vendosur në fushë. Ne ke problem si do të ta them vetëm fushë. Okej, pas lloj. Dua që kjo ndeshje të mbaroj dhe më pas të diskutojmë për ndeshjen e ardhshme. Futbolli shumë i çuditshëm, çfarë nuk kemi parë. Absolutisht po, por ndonjëherë duhet që të zbatosh rregullat. Absolutisht. Absolutisht do të jetë dhe Nonato tani në fushën e lojës në këtë kohë shumë të shkurtër që ka mbetur. Mehmeti Deli është vjave kufizuese, e shohim ishte nga këmbët e tij nga mbrojtja e lojës së tij që nisi kështu duke vënë vështirësi kundërshtarët me topin që mbetën në këmbë. Sepse ishte vetëm ky moment i fundit i këtij pasi vertikal, por ishte edhe ajo ai kthim, ajo marrje me atë finde, me ajo pozicionimi i tij në atë zonë të lojës. Pra ishte gjithçka e gatuar nga këta dy lojtarë, plus Hadrojit sigurisht. Absolutisht, shkojnë tek tifozët, këtu janë kuerisat, ishte kundërshtimi i tyre. Sigurisht është një mesazh për ta, rruga nuk ka shkuar dëm. Paktën deri tani. Marsa Slok shkoni tëri për para, nuk kam më çfarë të humbas tani, ndërsa kam shtypjen bash të shkuar dhe me karton të verdi, janë karton që duhen shmangur, sepse shpresojnë që rrugtimi i Partizanit në Evropë të jetë gjatë vijon të provokoj kapiteni Shikluna, sulmuesin e Partizanit, ka një gotë vjetë të mimi. Partizani vendoset jashtë zonës 16 metrave, në linjën mbrojtëse do të vi dhe momenti i zëvëndësimit të largohet Jefferson, një mbrojtës do të futet të fushë të lojës në NATO që sulmues në krim brazilianësh. Është... Në NATO kërkon që ndërimi të bëhet para votit e standard për të shfrytzuar lartësinë e tij. Largohet Jefferson. Në lëvizjet e fundit gati të dëshpëruara tani. Shëjtë top të lartë në zonë. Largohet nga Hadroji, largohet edhe nga Mehmeti që është kthyer tani në fushën e lojës dhe duket se për fat nuk ka probleme, duket të vrapimin e tij. Guja, këtë topi gjatë zonë e Partizani dhe kjo goditje këtë drejtësisht e gabuar nga Alex. Ishte një mos koordinimi dy sembenes me një me qëndër tjetër dhe a i këtimi topit në zonën e qëndrës së zonës është problematik, është shumë problematik edhe e nëzori në kushtet të goditjet së mport të kundështarë. Duhet jetë e shkallëzuar skuadra të ashtë, sepse Marsa Slok është të vetme në mundësi që ka, do të kërkoj me topa direkt në qëndrë të zonës Partizani. Partizani nuk i mungon lufta në ajër, nuk i mungon lartësia në qëndrë, kështu që të bëdhe jetë sa më një kujdesi për të quar topi në zonat ansore të fushës. Kujdesi ka ngelur në këto grama të fundit të kësaj ndeshje për të quar Partizani në raundin tjetër në sezonin e 34 që kjo skuadër merr pjesë të Kupat e Evropës, ka shkelmuar Qirko, ndryn në Mekok Lopez, largon sa të mundet Mehmeti, sa të mundet. Dhe ka ardhur vështirësia e fundit, Partizani kalon në raundin e dytë në UEFA Conference League, 1-1 ndeshja e parë në Elbasan Arena me Marsa Slok, këto janë lutjet falënderuese të Maget. 2-1 sot shënoi Juri, ai që shënoi dhe ndeshën e parë duke futur në një ngërçë edhe psikologjik Partizanin në të 46-ën. 2 minuta më pas Teddy Cara me një gol shumë të rëndësishëm arriti të barazonte 1-1 dhe në minutën e 92 duke treguar edhe karakter dhe forcë dhe cilësi, Keko arriti të shënonte një gol kualifikimi që për Partizanin vlen shumë për ta quajtur edhe ne si një piknisje për një rrugtim evropian, po pse jo edhe për më shumë.
Kristo, jo vetëm nga rezultati, por në tërsi kjo ndeshja e dytë ishte interpretuar shumë më mirë nga Partizani. Që në pjesën e parë dominoi gjithë aspektet e lojës, dominoi në mbajtjen e topit zotrim, presoi lart, shfrytëzoi, krijoi raste të cilat në këtë ndeshje ishin u konkretizuan më shumë me dy gola, edhe pse një ndeshje e vështirë arritur në fund me shumë mund. Ama është një detyrë shpje e mbaruar e Partizanit. Ishte një kualifikim të cilin Partizani e kishte detyrim më shumë se gjithçka tjetër. Ishte një kualifikim i cili u arrit edhe për shkak të forcës së karakterit që kjo skuadër ka. Sepse ndeshja në tërsi, ndeshja e dytë u trajtua në tjetër mënyrë. Ishim më konkret, më me profil më të ulët, më nuk kishte më deprime. Dhe u luftua për çdo top në çdo zonë të fushës. Edhe pak nervozizëm i tepër në fundin e kësaj sfide, gjithsesi